Në Komitetin Europian të rajoneve gjatë një takimi është folur edhe për bashkitë si edhe reformat në pushtetin vendor në Shqipëri, në të njëjtën kohë edhe për kontributin që pushteti lokal ka në kuadrin e procesit të integrimit europian. Kush janë detyrat që ka lënë Bashkimi Europian ndaj tij dhe cilat janë projektet që mund të marrin financim bashkitë nga Bashkimi Europian? I pranishëm në këtë takim, ministri shqiptar i shtetit për pushtetin vendor, zoti Arbian Mazniku, ka raportuar posaçërisht rreth këtyre tematikave. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Mazniku për të kuptuar diçka më shumë se çfarë ndodhi në këtë mbledhje të rëndësishme të Komitetit Europian të rajoneve. Zoti Mazniku, përshëndes. Faleminderit shumë që gjete pak kohë. Përshëndetje, shkënaqësit që jesh në këtë lidhje me ju. Nëse do të bëjmë një përmbledhje, cilat janë detyrat që ka lënë Bashkimi Europian për pushtetin lokal në Shqipëri? Atëherë, Komiteti i Rajoneve është një nga institucionet shumë të rëndësishme të Bashkimit Evropian, i cili bën bashk bashkit dhe rajonet e Bashkimit Evropian e të gjithë hapësirat e Bashkimit Evropian si një end këshillues konsultativ i institucioneve strukturore të Bashkimit Evropian, pra dhe parlamentit, edhe komisionit, në raport me si funksionon BE-a dhe si ndërlidhet Bashkimi Evropian me pushtetet vendore të vetë Bashkimit Evropian. Si pjesë e kësaj platforme, një ndër risit që të bëhet, si rrjedhoje afrimit tonë me Bashkimin Evropian, është krijimi një strukture të re që quhet Këshilli i Përbashkët Konsultativ, i cili është një strukturë e cila do të ngrihet pas diskutimeve të sotshme, ura dakord që të ngrihet pas diskutimeve të sotshme, mes bashkive të Shqipërisë dhe Këshillit Komitetit të Rajoneve të Bashkimit Evropian. Pra në thelb midis bashkive të Shqipërisë dhe strukturave përfaqësuese të bashkive të Bashkimit Evropian, si një strukturë në cilën ne do të bashkëndojmë punën për të gjitha sfidat të cilat lidhen me përafrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe detyrave që i lindin bashkit, por dhe përfitimeve që i lindin bashkive në këtë proces. Mjafton t'ju them një numër që është shumë i rëndësishëm, 70% e legislacionit të Bashkimit Evropian dhe legislacionit cilin ne duhet ta absorbojmë si Shqipëri gjatë procesit negocimit, në fakt zbatohet në nivel vendor. Gjithashtu, disa nga programet më të rëndësishme financiare të Bashkimit Evropian, fondet strukturore, njëri nga programet, dhe programi tjerë quhet fondi i koezionit social, janë gjithashtu fondet cilat gjithashtu zbatohen në nivel vendor. Por të dyja këto nuk janë programet të cilat ndodhin automatikisht. Duhet që bashkit tona të jenë të afta nga pikërshtrimi i strukturave, i njerëzve, i kapaciteteve, i shkrimit projekteve në nivelin e dur për të pasur mundësi të aksesojnë këto burime financiare. Ndaj edhe ky komitet i këshillimit për komiteti këshillimit i komiteti për bashkët i këshillimit që krijohet midis bashkive shqiptare dhe atyre të Bashkimit Evropian do të funksionojë si një platformë në cilin do të ndodhi ky ndërveprim. Ndërveprimi midis bashkive shqiptare dhe atyre të BE-s, transferimi i dijes, i kapaciteteve për të shkruar këto projekte dhe për të aksesuar këto fonde. Qartë. Fole pak sa edhe për detyrimet që ka Shqipëria kundrejt Bashkimit Evropian, Komitetit Evropian të rajoneve natyrshëm, po le të flasim pak sa për përfitimet që do të ketë Shqipëria gjatë javëve, muajve, viteve në vim. A mund të flasim për projekte konkrete të financuara nga Bashkimi Evropian për bashkitë në Shqipëri? Ne sot që flasim kemi mundësi të aksesojmë 5 ose 6 programe të Bashkimit Evropian, siç janë IPA-t, siç janë Interregu, apo disa programe të tjera të cilat bashkitë mund përfitojnë fondet duke aplikuar në këto programe. Por teksa ne fillojmë dhe afrohemi Bashkimit Evropian, teksa fillojmë hapim kapitullet e para të negocimit, në secilin prej viteve ne dim tashmë që vitin që vjen do të aksesojmë dhe 7 apo 8 programe tjera. Teksa kalon një vit më shumë do të aksesojmë dhe 10 apo 12 programe tjera dhe në secilin prej këtyre viteve ne do kemi më shumë mundësi për të aplikuar në më shumë programe të ndryshme në mënyrë që bashkitë të përfitojnë më shumë të ardhura. Por që kjo të ndodhë është shumë e rëndësishme që bashkitë të kenë kapacitetet për të shkruar projektet, për të menaxhuar siç duhet projektet, për të raportuar siç duhet, në mënyrë që të kenë mundësi më pas të fitojnë një projekt të ri. Dhe secila prej këtyre kërkon aftësim nga ana e bashkive, kërkon dedikim dhe kërkon një angazhim mirëfill. Lajmi i mirë është që tashmë kemi shenja shumë të mira dhe kemi histori shumë të mira suksesi ku bashki jo dyrmish shumë të dhaja, jo dyrmish ato që ishte më thjeshta për ta menduar, pra bashkitë vogla si Përmeti, si Mati, si Gjirokastra, Berati, ja kanë dalë me shumë sukses që të fitojnë 13, 14, 15 projekte të ndryshme në të hapur në këto momente, me bëjnë. Berati ka
15 apo 16 projekte të hapura teksa ne flasim. Përmeti ka 12 apo 13, Mati ka 9 projekte të hapura, Gjirokastra ka 8 ose 10 projekte të hapura. Që do thotë, nuk është detyrimisht vetëm bashkitë e mëdhaja që mund të aksesojnë këto projekte. Të gjitha bashkitë, nëse angazhohen, bëjnë siç duhet punën e tyre, mund të aksesojnë fondet të qëndrueshme dhe të përmirësojnë këtë mënyrë në mënyrë të qëndrueshme jetën e qytetarëve të tyre dhe ndërveprimin me këto struktura. Ne jemi duke krijuar gjithashtu si pjesë të agjencisë mbështetjes veçërisë vendore një strukturë të posaçme, e cila do të fokusohet tek ndihma për bashkitë për të shkruar projekte më të mira dhe për të konkuruar në mënyrë më dinjitoze në Bashkimin Evropian. Zoti Mazniku, ju me drejt fakt morë shembullin e bashkive të vogla, të cilat kanë qenë suksesshme në thithjen e këtyre projekteve, por gjithashtu ndalet pak edhe tek resurset njerëzore, apo jo, kemi mundësitë neve për të qenë prezent në mekanizmat e Bashkimit Evropian, siç është edhe Komiteti Evropian i rajoneve. Jo, padyshim sfida e burimit njerëzor është një sfidë shumë e madhe, por faktit na kanë treguar që për sa kohë që Përmeti ja ka dalë, për sa kohë që Mati ja ka dalë, për sa kohë që bashkitë të vogla si Roskoveci apo bashkisë si Gjirokastra apo Siberati ja kanë dalë, padyshim që Shkodra, Fieri, Elbasani mund t'ja dalin. Ndaj dhe po, ne kemi nevojë që të investojmë më shumë ke burimi njerëzor, ne kemi nevojë që të investojmë ke aftësimi burimi njerëzor, ne kemi nevojë që burimet tona njerëzore ti paguaj më mirë, ndaj dhe qeveria ka marrë tashmë një angazhim që duke filluar që nga qershori, pagat e bashkive do të rriten për të qenë në nivelet ngjashme me ato që kanë institucionet e tjera qendrore, në mënyrë që të kemi mundësi që secila nga bashkitë të tërheqi stafe të kualifikuara që të kenë mundësi të bëjnë egzaktësisht këto punë, që nuk janë thjeshta për të bërë, por të kenë dhe njerëz staf për të bërë këtë çështje. Gjithashtu ne jemi të angazhuar nëpërmjet krijimit të Akademisë së Pushtetit Vendor që të krijojmë mekanizma trajnimi të përhershme për stafet e bashkive për t'u aftësuar për punët që na presin. Çështja është që nuk kemi një alternativë tjetër. Pra, e vetmja rrugë përpara për zhvillim është që ne të afrojmë më shumë me BE-n, të kemi më shumë projekte që lidhen me Bashkimin Evropian, të kemi më shumë ndërveprim me ta dhe kjo kalon nëpërmjet aftësimit dhe punës që duhet bëjmë. Po, zoti Mazniku, edhe diçka, sa e rëndësishëm është pushteti lokal në integrimin drejt Bashkimit Evropian për Shqipërinë? Dhe ku jemi ne në këtë proces? Dhe është shumë herë më rëndësishëm nga që mendohet. Si që thash dhe pak më parë, 70% po. E akive, e lijeve të BE-s, zbatohet në fakt në nivel vendor. Që thotë, sigurisht negocimi ndodh në nivel qendror, por zbatimi i tyre ndodh në nivel vendor. Kur ne flasim për përmirësimin e rrjetit ushqimor, i cili ka të bëjë me një ndër direktivat e BE-s që ne duhet ta parafrojmë, impakti lidhet me fermerët apo me bashkitë. Kur ne flasim për sistemin e tregtisë, ai lidhet me bashkitë. Kur ne flasim për standardet zhvillimore, ai lidhet prapë me bashkitë. Pra një pjesë shumë e madhe e atyre që janë akive ose ligjeve që do të negociohen në nivel qendror, në fakt i gjenë zbatimin në nivel vendor. Ndaj dhe bashkit duhet kënë një rol të qëndrueshëm në këtë proces, pasi një pjesë e madhe e adoptimit me këto rregullat e reja do të impaktojë bashkit. Pikërisht për këtë arsye dhe Bashkimi Evropian ka ngritur dy programe të rëndësishme. Programi i parë është ai që quhet programi fondeve strukturore dhe mbështetje rajoneve për të zhvilluar, që është një programet më të rëndësishme për zhvillimin e territorit dhe zhvillimin e gjithë zonave të Bashkimit Evropian, dhe programi i dytë është ai që njihet si programi i koezionit social, që është një program tjetër që financon zhvillimin e territoreve të ndryshme dhe bashkitë ndryshme. Që thot në konkluzion, bashkitë janë tema të rëndësishme, por jo detyrimisht bashkitë që janë të ndërgjegjshme për rëndësinë që kanë këtë proces dhe të fillojnë dhe të angazhohen në mënyrë të qëndrueshme për të rregulluar strukturat e tyre të brendshme, stafet dhe mënyrën e tyre të përditshme në raport me këtë ngjarje që do ndodhi. Pra, negociatat do hapen, ne do të negociojmë kapitujt, ne do afrohemi Bashkimit Evropian, eventualisht do bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian. Ne duhet bëhemi gati që teksa kjo ndodh dhe kur kjo të ndodhi, bashkitë janë gatshme që të marrin gjithë financimin që BE-ja ka për zhvillimin e rajoneve. Në rastet e Rumanisë, Kroacisë, që janë vendet që u futën në BE të fundit, pra valja e fundit të zgjerimit të BE-s, në fakt ju desh bashkive edhe 70 vjet pas antarësimit që të bëhen gati për këtë proces. Unë besoj që ne kemi të gjitha mundësit që të punojmë gjithësisht me bashkitë, pikërisht gjatë këtij procesi në 5 vitet e ardhshme,
për të ngritur kapacitetet në mënyrë që teksa ne afrohemi të marrim më shumë financime nga BE-ja, po dhe në momentin që ne do bëjmë anëtar, të kemi mundësi të marrim gjithë benefitet që BE-ja ka për vendet e reja. E kuptova, zoti Maziku, ma do mendja që impenimin e keni shumë të madhe dhe unë nuk doja që t'ju mbaj shumë, po kam edhe një pyetje të fundit. Kë do cilësonit lajm të mirë nga ky takim i rëndësishëm i Komitetit Evropian të rajoneve? Lajmi mirë që ne krijojmë Komitetin e Përbashkët Konsultativ, një strukturë e cila është një strukturë formale, e njohur nga Bashkimi Evropian, në të cilin do të ndodhë një dialog në nivel bashki me bashki. Pra përveç dialogut që ndodh tashmë midis qeverisë dhe Bashkimit Evropian, përveç dialogut që ndodh midis parlamentit dhe Parlamentit Evropian, do të kemi një nivel të ri dialogu që ka të bëjë midis bashkive të Shqipërisë dhe bashkive të Bashkimit Evropian. Dhe unë besoj që ky dialog e fut në mënyrë institucionale çështjen e integrimit evropian në radarin e bashkive. Faleminderit shumë që gjete kohën për këtë komunikim në Euronews. Faleminderit juve. Suksesa.